pra deputet në kuvendin shqiptar. Unë kam shkruar titullin e foto për pjesën e tretë, pra nga pjesa e dytë ne kaluam tek pjesa e tretë, vazhdojmë me çështjen e përgjimeve, me çështjen e përgjimeve. Ky dialog është i simpatik, se nuk jam i tipi që përdor jargon. Po, po, Jurgis Qyrbia. Me sy zë dielli. Ky është Jurgis Qyrbia. Ky është deputet. Ishte, okay, është deputet, po, okay, në rregull. Është deputet se ka kostume, ka dal, kam përshtypur për foto deputeti. Dhe ky djaloshi më ka përfaqësuar, po flas si qytetar, po flas si gazetar, më ka përfaqësuar mua në kuvend. Më ka përfaqësuar neve, ka shkruar ligje, ka ngritur dorën, ka votuar. Dhe sipas akteve të prokurorisë speciale, ky që më mbronte mua, dërgonte të dhëna dikujt që nuk më mbronte, jo vetëm që s'më mbronte, po dikujt që kërcënonte sigurinë time, dhe i thoshte ikë vëlla sa të kapën. Ka ardhur nga ne. Për Altin Hajri, no? Ka ardhur në foto po, që është shumë kërkuar. Ka ardhur nga ne vëlla. Të ka ardhur nga ne për trafik edhe për organizatë kriminale, i thoshte. Njërit prej tyre. Tjetrit i thoshte, o vëlla, i thoshte. E kam nisë shpinë, po ma kanë këthy këta të autoriteteve se nuk e kam bërë aplikimin pa këshu mi pengoj qikë, po ma të policisë shijakë, mi vlaj mirë. Këpton, dhe po flasim tani se antikon krimi tek emrimi i drejtorëve qartë, po si së ndiko ka. A kam faktur unë për ta thënë këtë, po ndoshta edhe mund të kem. Se ndonjëherë fakti më i madh është perceptimi i masiv, i masave. Fakti më i madh ndonjëherë është perceptimi i një numri të konsiderueshëm njerëz mbi një fenomen apo subjekt caktuar. Ai të ndikon ligjvënësin që shkruar, ka shkruar edhe ligje se ka qenë komisioni i sigurisë. Pa, si zëvendësues. Ka shkruar ligje për se si të funksionon policia. Ka pas certifikatë sigurie më. Si të funksionon, ka shkruar ligje ky, ka miratuar, ka votuar, ka diskutuar, ka kundërshtuar, pastaj në fund ka votuar ligje se si të funksionon policia. Policia që sot është në garë për në disa segmente të saj, për drejtor qarku. Krason ma ta një antar të Komisionit Sigurisë, deputet kuvendit Shqipërisë për 2 mandate, me një drejtor qarku policie. Këto për... Kush është këto, me qëse ne kaluam, sepse ju thatë që ty të lindë drejta, për të amëncuar që këtu, si shpo thoshtë e Fationi që perceptimi më i madh ndonjëherë do shta është edhe fakti më i madh kur vjen puna për të folur, edhe publikisht dhe me përgjegjësi që drejtorët e policisë ndoshta mund të kenë ndikim në përzgjedhjen e tyre edhe nga krimi. Dhe jo më kot un kam kaluar, domethënë në pjesë të tretë kam vendosur për përgjimet e dosjes së ish deputet Partisë Socialiste Jurgis Qyrbia për ndikimin që krimi kishte tek ky personazh. Pra, jo vetëm tek policia krimi, por edhe tek politika. Tek ligjvënësit, tek ata që shkruajnë ligje, siç e tha edhe Fationi. Por unë do kaloja pak me avokatin. Avokati ke parë, ke lexuar përgjimet që kanë publikuar kolegët tanë nga kjo dosje e cila po mbahet realisht po përpiqet të mbahet shumë fort nga SPAK. Ka vendim për atë. Ka vendim për sekretet timor. Çuditërisht po ka. Çuditërisht pse thua? Se s'duhet të ketë. A mendon se aty mund të ketë detaje që mund të dëmtojnë procesin e hetimit kur vjen fjala qoftë edhe për të tjerë deputet, qoftë edhe për personat të tjerë të policisë? A mendon ti që dosja e Sali Berishës, Arben Ahmetajt, Ilir Metës, Ilir Beqajt është më pak sensitive, apo e Plumgjokës, apo e Bajrave, është më pak sensitive se sa kjo dosje? Nuk, shiko, ka diçka, kjo është deputeti i parë që del me përgjime në Sky, ICC, jo është i dyti, i treti fare. Sepse ke pasuar detyrë. Deputeti është i parë. A, në detyrë po thua. Deputeti është i parë. Detyri ishte Arben Doka në momenti kur ishte në përgjim. Në përgjime. Po, kjo është precedentin e parë si ligjvënës në detyrë që edhe arrestohet. Ok, më dakord. Në këtë kontekst, kjo është i parë të cilin ne dim që ka bërë këtë gjë. Po, si pas pakot. Të postemi pra, si pas pakot. Se, aty mund këtë të tjerë që ndoshta kjo do në nëzirë. Po sepse neve dim shumë që për para një 7-8 vitesh na doli dhe një deputet i cili i kishte një të shumë kërkuar makinë ti dhe nuk i ndaloj policisë dhe iku. Nuk e mbani mend ti vetë, ha? Dhe ai deputet ishte. Edhe ai me majorancën ishte, dhe ata. Mos merrem me këtë histori. Jurgis Qyrbia, në rasti konkret,
për mendimin tim, unë nuk dua ta kanalizoj çështjen tek ata të cilët kanë përfituar nga Jurkis Çypje. Unë nuk i quaj as kriminal, as botë krimit, dhe as du të merrem fare me ta, sepse në një moment caktuar, kur unë ty të përdor, Andi, është në tagrin tënd dhe apo integritetin tënd që ti të përdorësh ose jo. Ti të kërkosh benefite dhe të marrësh nga unë apo jo. Kjo është qasja jote. Sepse kam gjuar shumë, domethënë kur flitë për Jurkis, ama se kur të vijnë krimit e dera ti nuk di çfarë të bësh. Po pse s'vijnë krimit e dera jote dhe im jam rrbur? Se nuk hapim dhe po erdhi. Po jo më jo. E qartë, nuk vjen fare për trokitur. Po vjen për trokitur pra, sepse ky është ai personi i cili garanton. si drejtori i hipotekës vajti dhe bëri le të themi atë në çonse do procedurën për ish hotel Volgën. Këtë e din të gjithë. Sepse pa është hetuar nga spaku në lidhje me këtë çështje. E ka dhe pjesë të timin në lidhje me këtë çështje. Tani si bëhet një njerëz kështu kot? E treta që them, ore jam dakord shumë. Këtë listën e Durrësit, nga cila gjysma 50% kanë dalë, më thënë 313 tani, e ka firmosur kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama. Ky Edi Rama, më zotërinë e nderuar, në momentin kur bën firma, vetëm kështu i bën ky fët, nuk i shikon fare se ky. Dhe në qëse krimi pas ka ndërhyrë nga i 7-ti ta qoj i 5-ti, nga i 5-ti qoj i 3-ti, ku ndërhyrë i ky? Te kun? Apo ta i që firmos fët? Pra, ajo që duhet të them, ky zotëria që ka pas deputet këtë, ka ndaj përgjegjësimën, se të ngelen domethënë duke thonë, ti e ke fajin ti, mi mama, ai duhet të më vodi lopë për mua, ka përgjegjësimën për se, ç'është kjo histori tani? Po mundohemi që të bëjmë analizën dhe t'i kapim gjërat duke e tjerë bisedën në linja krejtë të tjera. O zotëri, ky është i fajshëm sepse i kam dalë me përgjime që është i fajshëm. Problemi që duhet shkuar për tek ti, o zotëri. Se në pozicionin që zvon ky drejtor apo deputet, nuk u bë se ishte i bukur. Apo ishte një person punë madh në Partinë Socialiste, për shkak të angazhimit të tij politik dhe prandaj u vënë dos aty. E vendosen ata që e vendosen, duke marrë benefit, ashtu bekimin edhe ata atyre i shkruaj bashkiaku Vlan Gjuzdako, ish drejtori të keshit Ardian Çela ndoshta dhe normalisht dhe të kryeministrit. Sepse ai e firmën në fund. Pyetja ime është, ti zoti kryeminist, mban përgjegjësi për këtë njerëz? Për Arben Ahmeta mban përgjegjësi ti? Për Ilir Beqen mban përgjegjësi? Për Sajmir Tahirin? Për ore, e kupton që është krijuar një grup parlamentar në 313 apo se kuptoni më? Dhe njerëzit vazhdojnë akoma thonë, jo mos o Edi Rama është më i mirë. Nuk e kam në kontekst. Unë nuk mund të flas për historira, sepse unë jam gazetar si Sadioni që i ka burimet e informacionit. Unë flas në bazë deduksioneve procedurale, juridike edhe politike. Dhe ky njeriu unë në këtë mënyrë e shikoj. Nuk po e bëj fajtor akoma pa i dhënë verdiktin në gjykata, se ai është i pafajshëm për mendimin tim, deri në momentin kur nuk ka një vendim gjykate. Por edhe kjo pjesa e rrjedhës dhe e mbyll këtu. Rrjedhës e informacionit thua ti. Tani o Andi. Unë në sistemin e drejtësisë kam goxha vite dhe e ta them modestisht këtë pjesë që në qoftë se do një prokurori që të mos dal as edhe një gjë, po as edhe një gjë, ama të siguroj që nuk pipthin miza. Po si është e mundur më? U vënë në arrest Sali Berisha në orën 8 të darkës dhe në orën 6 të Amar Maltezi, në orën 8 të gjysma e medjave të Shqipërisë kishin 200 faqe fashikull të masës së arrestit të zotit Berisha. Sepse nuk ishte informacione sensitive për çështjen. Jo, ta mora si shembull, mos më ka lidhje fare. Më thuaj një emër tjetër, po. Po nuk ka problem, po edhe kur dosjen e Meta kështu doli. Po pra, po kjo problemin e po duhet ta ndis këtu. Kur do ky spaku që pretendohet domethënë që është një organ i pavarur, legjitim, i mbrojtur me ligj, thet tash, që nuk duhet domethënë duhet të jetë profesionalisht i pacënueshëm, nuk e nxjerr këtë më 2 orë përpara se të ndapin, e kanë gjithë dhe fillojnë të bëjnë gjyqin popullor. Sepse siç i bëj gjyqin popullor Sali Berisha apo Ilir Meta, kam qenë ti bëj gjyqin popullor e këtij javë. Prandaj tashun që nuk duhet të ketë vendim në lidhje me përgjimet e këtij zotërisë. Se mua nuk më intereson fare si qytetar se çfarë emra ka aty. Pikërisht ata emra duhet diun. Pikërisht për këtë arsye ti duhet të jesh ore nuk do të më pyesje mua si gazetar, unë do doja të dije kush janë emrat. Jo si gazetar, po dhe si qytetar. Po unë pra po flas. Unë për qytetarin po flas, nuk po. Të tjerë të përfshir. Nëse ka prokuror gjykatës. Po patjetër, gjithmonë. Pra, unë do doja ti dija këta, ti dija ti kisha përballë ti lexoje që këta janë njerëzit, të cilët kanë abuzuar me vetën time ose në raport me votën. Ose më të mos nxjerrësh as edhe 1 milimetër nga
përgjimet në lidhje me këtë dosje. Pse xhir ti ca? I ka Fationi ca, ca përgjime, ca SMS-era. O Fationi i ke? E mora si shemë më parë. Jo, i ke se... Se i ke... Se do t'a pyrë... Të jurgisit, apo të aty... Se i ke ti ca edhe nuk i ke të gjitha? Tjera, në më thëmë... Unë t'a kuptoj kur e shumë që nuk është vetëm, e tha dhe Andi, nuk është vetëm profesionale, por edhe personale. Dhe prokureshtin tënë dhe personale, unë kam mjaft pikë pyetje për të ngritur për rastin Qyrpja. Sepse përmendët gjushi, një gjush aty edhe një qela për darkë, të darka, mos në ngellet hatri, mos në merë për tërës. Nga i dim këto neve. Prit një sekund, dhe nuk ka... nuk ka ulumtim nga organi akuzë. Kjo më shqetson mua. Nuk, se nga njëherë masa duke si kur duan emra, duan emra të mdhenjë, i duan aty në tavë, t'i zjenjë. Por në fakt, për mua problemi që ndronë se pse nuk shkohet më tej nga prokuroria, ose për një person që kërkohet jashtë vendit që ishte në duar të Ministrisë së Drejtësisë, të përmendet aty, vetëm Ministri i Drejtësisë mund ta zgjidhë. A e zgjidhi Ministri i Drejtësisë nuk përmendet, paktën në pasi ndjen një që ka mund mbi dosjen. Nuk përmendet nëse u zgjidh. Nuk përmendet më në vendimin e gjykatës. Tani a është treguar pak gjykata e rezervuar në me aktet e spakut? Edhe këtë ditë a them që po. Pra, vendimi i gjykatës, për cilin gjithë kemi kureshtje të madhe, ca e kanë profesionale si unë, se personale nuk kam. Se unë ka pjesë personale kur mbyll pjesën me profesionit të gjoj muzikë, shoh filma, ikin kinema, teatr. Por nga pjesa që ngrej pyetja dhe që më shqetson është çfarë ndodhi me shefin e policisë Shijakut kur ju ankua djali i vëllait mos gaboj nipi i Hajrit që jam mos të më ndërhy njëri për ta prishur atë objektin sepse nuk kishte aplikuar në kohën e durë dhe ishte ndaluar nga autoritetet. A u ndërtua ajo objekti? Se do na detyrojnë ai gazetarëve tani të shkojmë të përplasemi Shijak, dhe themi u ndërtua apo s'u ndërtua, pra do t'i japi përgjigje prokuroria. Ajo procedura që donin ta vononin të mos e nxinin jashtë për llogaritë një shteti tjetër të një personi të afërt me një antar të grupit kriminal. Çfarë vendimi mori Ministria e Drejtësisë? Nuk e thotë spaku. Po çelës dhe gjushit që hangër në darkë edhe mos ju mbetë të qefi. A ju mbetë të qefi për listat? Kush ishte ai që takoi? Kush janë personat? Qela dhe gjush janë përcaktuar, domethënë, kush janë personat e pa identifikuar, me që i kemi marr si i kemi marr si kode, por nuk e dim se kush janë. Ai nga 78. Pse unë përdesuar pak, përderisa unë si spak, se po flas si spaku tani. Se na kanë thonë në herë edhe zotën sa të spaku. Përdesa unë si spak kam theksuar 4-5 element që janë në dosje, kam radhitur, kam shkruajtur kodin, e kam zbuluar së kujti përket që komunikon. Ke këta personat e pa identifikuar, përdesa të njërim ka dalë Jurgis Qyrpja, një deputet. Pse mos dyshoj unë si kureshtar, si gazetar, si avokat, që x kod është edhe me i masë Qyrpja. Jo po se kemi zbuluar dotë. Po pse ndel ke Qyrpja? Pra, në hetimet e spakut, unë e kuptoj që ndan procedimet penale, në rast se Qyrpja është nën hetim, vazhdojnë hetimet, janë duke u bërë veprime sërish hetimore dhe ditë them se prokurori i çështjes mund të punojë edhe me orë të zgjatura mbi ato materialet e ardhura nga vendet europiane. Europol, Eurojust, pra nga Franca janë dhe nga Franca dhe Belgjika, pra ICC-n dhe punojnë ndoshta edhe jashtë orari pune, se tani po ju qajmë dhe halim, por janë në këndvështrimin tim ka mangësi sa të duash, kur del në përfundime që del me masa arresti në burg për Qyrpjan, Mashën dhe Hajrin, edhe mkesa ty tjerë që ti edhe mund t'i verifikosh me letër porosira, me kërkimet të holësishme etimore, dhe më duken si diçka që bën për të kënaqur dhe nuk bën për të pasur. Pra janë veprime që bën për të kënaqur. Pra spak e ka të mundur, por nuk e bën?
Po nuk dua ta paragjykoj, por nuk, do këtë vështrimin tim, kjo mënyra si që u bëhë cop-cop me inceneratorët, unë kam qeni mendimi që të tre inceneratorët du t'ishtë në një dosjet vetëm, ata jo vetëm që si bashkuan të tre inceneratorët, por për së cilin inceneratorë po thuj se shkuan në tre procedime, e ndani, bën copa-copa. Ta një, diti që Alqi Blago si është komuniku një tjetër masë, sigurje. Po, pa, sepse ndryshë, po të bërnit e te... I teket, ka bërë një dy vita i para burgim, i vitet sa bëri, e ta shqito, po, e gjetëm dhe këte elementi, e pusim edhe i masë sigurje ose një vepër penale tjetër. Sepse po të bërnit e tre bashkë, dy quesh e grupi strukturuar kriminal, dhe vepra penale dhe ishte 12 vite e lartë për se cilë. Mendimi juridik natyrisht ka vlerë. A, pra, se pra, pastaj do dalin pastaj tek pjesa e gjushit, që ja shpjegonja Andit në reklama, që edhe pse akuzohet për dy vepra penale, për dy herë shpërdorim detyre, dy herë, recidivisti që pra, njëta vepër penale dy për dy herë. Po pra, për dy herë, edhe tek pallati, në kohë të ndryshme, si të mos të keq kuptohemi, edhe te pallati që për zbardhjen e lejes pallati ishte ngritur, edhe tek shëndetoria promenad nga 2.4 hektar në 24 dy herë, dhe nuk mjafton për këtë spakun që minimalisht shkon në gjykatë dhe të kërkoj 7 vite dënim sa kundër e ka vepra penale shpërdorimit të detyrës. 2 deri në 7. 2 deri. Po, tani unë nuk po i bëjmë mbledhje se janë dy vepra penale do duheshin dy vepra 14, se nuk është matematik ligji. Por minimalisht i ku shkon aty të kërkon maksimale. Njërës veprës, që është 7 vite. Jo, mor burr. Se do të kërkosh 7 ti? Kërkon 4 ti. 4 vjet. Po përse 4? Po pra ata të ta të është vlerësuar që ata ta shpjegoj pra që ta kupton tjerë, domethënë do të dakor ushkiti ku nga burgu. Van ju ndryshu masa për të kalim të afateve. Po pra ata disëm van gjysh dako, për ata që na shikojnë, nuk do bëjmë më as edhe 1 sekond burg. Për këto vepër penale ja kanë fjalën. Dhe për këtë marr përgjegjësi profesionale, nuk dal më në media, po nuk qen kështu siç e them. Ja, e them publikisht. Kush pretendo? Më dëgjoj me kujdes se të ta shpjegoj që ta kuptojnë të tjerë. Ky është gjykata jashton. Po mirë, mirë. Mos na sudit tani se. Sa do ta shtoj? Afër mend. Po qevin ta. Sa do ta shtoj? Është ndryshe e gjykata planon atë që kërkojnë ne. Do ta bëj ndryshe. 4 vite ka kërkuar Andi. Okay. 4, okay. Ka kërkuar gjyminë gjykim shkurtuar, ja ka pranuar që s'do duhet ta pranonin rasti konkret. Proceduralisht jo. Pse? Sepse ka është recidivist. Është dyre përsëritës. Okay. Është përsëritës. Ja ka pranuar, po ta marr mirë qen. I bie që të bëj 2.8 vite burg. Të dalin tek ajo që kishin harruar ky prokuror i spakut, që ky është nota 10 profesionale, ka kaluar vetingu kjo. E kupton ti? Ky kishte harruar që kishin kaluar afatet ligjore dhe nga 9 muaj para burgim doli ky zotëria nga para burgimi, vajtin arrest shtëpie me vendim gjykate. Në 9 muaj para burgim ky ka bërë 13.5 muaj burg, që është një ditë para burgim, që një ditë e gjysmë burg. Tani ka bërë dhe një 10 apo 11 muaj deri tani nga marsi i vitit 2024 deri tani u bën 10 muaj, që një ditë arrest shtëpie është një ditë burg. Ky zotëria ka bërë deri tani, po e themi trash 2 vite burg. Kështu të quen, okay. Jo quen, marë, 2 vite burë ka bërë. I ngele dhe 8 muaj këti janë. Tani nga sot që nga dje që i ka nisur pretenca, që është komunikuar akuza, dhe deri sa të marrë gjyqin shkallë të parë, do kalojnë për qefin të nësa do, një, 2 muaj, 3, që se do jetin shpet këta. Po një do mungoj unë, një do mungoj ajti, një do mungoj, po të them 3. Bajte dhe 3. I bërë dhe një 3 muaj tjera këy në arrest shtëpie, që e burë këy. Sa i ngelen? 5. Po prit se vendimi gjykatës shkallës parë nuk është i ekzekutueshëm, zotëri. Është i apelueshëm. Do të apel. Do ta shojnë apelun. Sikur ta bëjnë në kohë rekord sikundër ja bën zotit Beleris. Kohë rekord. Do shkoj edhe një vit më, edhe 6 muaj, 7 muaj tjerë. Kur të dalin këy me vendim gjykate apeli të ekzekutueshëm, ky 2.8 vite burg që ka kërkuar prokuroria do ketë thiruar me kohë e me vakt. Mund të ndodhin. Njëri nuk dënohet pa me burg. Far, mund të ndodhin, mund të ndodhin. Çfarë faji ka Vangjush? Asnjë gjë, mo ajo është, unë po them disa këtë disa ditë. Vangjush, po çdo kështu siç them un, një ditë burg po bëre hidhen gjyq. Hidhen gjyq. E kupton se sa profesionalizmi i këtij spaku që këta thonë, po si është e mundë, më spaku është ka në sondashe 75-80% që e ndjekin spaku në shumë. Po më po, ja kjo është e vërteta. Dhe mos harro dhe një gjithë tjetër, dhe kjo shumë në nësishmë. Ky prokurori spakut, kinëse, apo rasisht, ky që ka gjyshin, gjysh duara kullore, ka dhe i lirë metën. Tani më tregoj standardin i lirë metës,
Në arrestim, më tregu standartin. E, nuk ka rrëste prokurori atë. Ose tri prokurori. Ose prokurori më të lutem, të lutem. Prokurori për të arrestuar. Okej. Okay. Më ndëgjoj një sekond, po të them mënyrën. Mënyra se si do ndiqen hetimet. Në rastin e zotri, më falni një sekondë nisë po. Ti je profesionisti. Po le tani mos u fut fare. Ti nxjerr. Do të them që arrestoj prokurorin. Jo, po jo, s'po them prokuror, ti nxjerr ti kërkove arrestin. Po. Në rregull. Okej. E kërkove arrestin. Është policisë për ta ekzekutuar. E çon policisë për ta ekzekutuar. Pyetja ime është shumë e thjeshtë. Kjo policia kur nuk e bëri arrestimin në mënyrë normale. Okay. Ti si prokuror, ç'a bëre? Ka gjendur për të bërë. Po si s'kan gjë, më i merr për shpërdorim detyre ata më sotri. Policët gjithë. Po sigurisht mo. Po pse më van gjush dako shkoi me duan xhepa drejtorinë e policisë, kusht se Ilir Meta u trojë zvarr. U vetorzua. U vetorzua. Pse i kërkuan Ilir Metës dhe nuk u vetorzoi? Jo, mos i u tha, hajde nisi jam kash në Sauk. Po re, kupton se pashave. Për te kësa, sepse unë jam akoma ndryshe me këtë. Unë mendoj që dhe Van Gjushdaku, dhe Ilir Meta, dhe Arbena Meta, dhe Plaren Dreca, të gjitha nuk do duhet të shkojnë fare në paraburgim, në burg. Duhet të ndiqen për veprat e tyre penale në gjendje të lirë. Dhe kur të dënohen, të shkojnë në burg. Që mos përfitojnë burgimin me artifica. Dy vite burg i dhanë... Pra mos të shpëtojnë burg. Ikin ata. A da që më mirë për ikin. Se pranojnë fajsin. Për t'ikur mund të kenë masa që ti. Jo, më jo, nuk ka lidhje me apo. Ti pranon fajsin. Mua më intereson fare që Arben Ahmeta është aty ku është vlla, edhe inshallah do zoti bëhet dhe i penduar i drejtësisë. Mua nuk më intereson që ta futësh ti titrin burg aty, ta mash me buk të përfitoj edhe për shkak të procedurale për nga burgimi që ai man aty. Kjo është nëna të na gënjein. Jo të na thonë të vërtetën. Dhe nëse ne kemi votuar këtë reformë drejtësi dhe këtë spak e mbajtë që më i burë. Dhe njëherë, Fation, rikthehem me ty për dosjen Qyrba, pyetje e fundit për Qyrbjen. Mendos do ketë përgjime tjera të forta se natyre që do nxjerrin zbuluar, jo vetëm antar të politikës, por edhe pjestar tjerë të policisë? Pa tjetër. Të më thonë, indicet janë që të mos preashtot mundësia për të shkuar edhe tek ndo një minister slash e fundore, por ministra. Por natyrisht edhe për sa i takon zyrtarëve policor. Është fakt që nga Prokuroria kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar janë një sër zyrtarësh të lartë, të cilët për të cilët është regjistruar procedimi penal dhe vijojnë hetime, disa si persona në hetim, disa si persona ndaj të cilë kryen veprime hetimore, etjere, etjere. Ka për të patur, ka shumë volume që ende nuk janë zbërthyer nga materialet e mbërritura nga Belgjika dhe Franca, ka një luftë të jashtëzakonshme. Çfarë lufte? Për t'i konsideruar të pavlefshme dhe të papërdorshme. Rasti i plumbgjokës, përdosur në metamorfozë. Në kushtetuese, e cilat është shpresë sot, kishte patur edhe një shtesë, sepse që ndodhi, pati një lëvizje nga gjykata kushtetuese, iku një antare, dhe u interpretua gjërësisht edhe në media, si ku kështë të bënte me ndoshta vendimi që do të merte për metamorfozën, dhe vetë antarë të dozis metamorfoza pretendojnë sot për mes avokateve të tyre se duan të gjykon nga trupat të pashantazhueshme. Duan kanë bërë ca shtesa në kërkesa kushtetueses ditën e sotme. Pra është një përpjekje titane, nuk kushtetuese, për t'i quajtur këto akte të pavlefshme dhe të papërdorshme. Që në që se ndonjëri më dëgjon mua, them që është një betejë e humbur, sepse në këtë vështrimin tim kushtetuesia nuk mund dalë mbi gjykatën europiane. Aty më zgjat bashkët. Edhe mbi njësër gjykatash të vendeve antarë të bashkimit evropian. Aty vetëm aty më zgjat bashkë. Pse mund të ndodhë ndarë? Po vë bashkë më thash. Jo, më jep të ishte atje për këtë debat. Pse mund të ndodhë ndarë që edhe mund ta. Avokate, kupton ti që një presje vrau futi koka mbretërish? Jo, jo, jam dakord. Është e treta herë dhe ta kam përsëritur te e dyta me numër, është e treta herë që. Sepse ti kanë uruar sot ndarë. Unë zbura bashkë. Çka po pse mund të ndodhësh? Ja, pse ti s'po ke gjykatë kushtetuese na ka treguar domethënë në papafsinë më të madhe në gjithë historinë e gjykatës kushtetuese tonë. Po pikërisht është ndoshta edhe pa aftë mund të marrë një vendim për të mos e pranuar kërkesën e tyre. Dakord, sepse fjala jote veç perëndisit themun. Ka që afër mësh do vendosi çato ndërkombëtar. Dakord, dhe unë thash fjala jote veç perëndisit.